Mirëdita të nderuar shikues, ju flasim nga stadiumi Tofik Jashari i qytetit të Shijakut, ku po zhvillohet ndeshja e javës 5 për kampionatin e moshave deri në U21. Sapo skuadrat janë rreshtuar në mesfush. Ndërkohë, po ju njohim dhe me formacionet e të dy ekipeve. Skuadra e Erzenit do të luajë me një skem 4-3-3, ku në port do të jetë Fabrizio Arevalo. Në mbrojtje do të jenë Klaus Cegrani, Rei Peqini, Gerald Çeri dhe Klajdi Muzhaqi, që është dhe kapiteni i skuadrës. Në rrethin e mesit fushës do të jenë Klajdi Halilaj, Felipe Boneti dhe Klajdi Zenelaj. Ndërsa në vijën sulmuese do të jenë Marquez Pro, Pedro, Joel Tahiri dhe Aslan Dojani. Skuadra mike nga Dibra do të ketë në port Leonit Varfi, në mbrojtje do të jenë Hasa, Klaus, Erion Sina, Andri Gjafa, që është dhe kapiteni skuadrës, Julian Tota, në mezin e fushës do të jenë Erion Boçka, Ridi Koçi, Tanushi, Herman Reçi, përsa në vijën sulmuese janë Marko Van Basten Çema dhe Klajdi Tërshava. Trajneri i ekipit të Korabit është Albi Fishti, ndërsa për Erzenin është Fatos Kuçi. Të dyja skuadrat janë duke bërë fotot e çastit. Ende s'ka filluar takimi, ndërsa gjyqtar i kryesor i takimit do të jetë Dritan Lajthia, asistenti i parë Anduel Laska, ndërsa asistenti i dytë Kristian Bardhoku. Gjyqtari i katërt do të jetë Julian Bataj nga Laçi. Delegati Julian Rakipi nga Durrësi. Kryesori Dritan Lajthia ende nuk e ka nisur takimin pasi akoma lojtarët nuk janë sistemuar në fushë. Presim dhe lojtarët e Korabit të sistemohen. Pra në topit shohim Van Basten Çemën, i cili do të shkërmoj topin e parë nga qëndra. Është skuadra mike pra që ka zgjedhur topin, ndërsa skuadra Shijakës ka zgjedhur portën. Skuadra Shijakut është rreshtuar me një skem 4-3-3, jashtë me ngjyra komplet të blu, ndërsa skuadra e Korabit është komplet të kuqe me vija të bardha. Sa po ka nisur dhe takimi. Me topin të thejmë nga futbolistët të Shijakës, atë të këshojmë mbrojtësin në Cegrami, i cili ka hapur një top drejtë gjysmë fushës të Korabit, aty me topin zëtrim është një mbrojtës i Korabit, është Boçka që ka nisur një top në drejtim të Çemës, më pasja Shijakësit Halilaj. Ja dhe kërkon Pedron, i cili është kërkues, ja ka marrë topin, një mbrojtësi të Korabit. Tashmë. Futbolistët e Korabit kanë mëcotrimin e topit, por ka gabuar aty Çema, topi është jashtë vjesë anësore dhe një nga mes fushorët e Shijakut do të ekzekutoj topin me duar. Ja tani kemi me topin në zotrim Tahiri, ka lëshuar një top në drejtim të numërit në tas të Andojani, por e pa mundu për ta kapur atë, pasi ishë ptej dhe ka dalja zhjetës fundore. I preku nga një futbolist i Korabit, me sa duket kemi një kënditje këndi në favor të Erzenit. Shohim pra këndin Felipe Boneti, ai që do të ekzekutoj këtë goditje. Hedh një vështrim drejtim të shokve të ti, ka krosuar dhe është Çema me kokë, shtatë larti i Korabit që ka larguar topin. Rivone në mes fush një goditje e lirë në favor të Korabit. Shkë
Jemi këtu në stadiumin Tofik Qosharri në shikimet e pamjeve të bukura që jep operatori dhe kameramani i shkëpyer Dashamir Qemali nga Elbasani, i cili është një kameraman që pasqyron të gjitha aktivitetet që të grup moshave që nga moshat U11 e deri në moshat më të rritura deri në U21 që është sot. Rivoni me duar për skuadrën e Korabit. Ati me duar qonë me veqin. Ka pasuar të Tanoshi. Është dhe pasimet të skuadrës Korabit, krosim në zonë dhe është portieri Arevalo, aji që ka pritur këtë krosim të ti, i cili më shumë ishte një goditje në porë, se sa krosim në zonë. Portieri Fabrizio Arevalo ka shkelmuar topin në mes fush, janë dy lojtarë që kërkon të godasin topin me kokë, ishte Boneti që ka fituar në dy luftimin me lojtarin e Korabit Klajdi Tërshava. Leonit Varfi me topin në zotrim, ka kaluar Ke Hasa. Botka kërkon të njësë një akson, është nërper. Rivoni me duar për skuadrën e Korabit. Ishte Pedros aji që largoj topin. Hasa ka njësër një top në drejtim të Qemës, Qema mund të lëpësi. Por të këtë shala, por topi është këthyër përsëri në zëtërimin e futbolistëve Shijakas. Kapiteni Klajdi Muzhaqi me topin në duar. Pason për të këtë numri 9 Dojani, i cili me kokë, por ka gabuar, pasi e ka marrë një nga futbolistët Dibran. Në zotrimin e topit janë futbolistët e Erzenit, vazhdojnë aksioni i skuadrës Shijakase, Dojani. Ka dhënë një krosim në drejtim të Pedros, por i pari ishëm për atë, është këthyër topi nga futbolistët e Korabit dhe të rinjë kemi një aksion për skuadrën e Korabit. Por është një nga brojtësit Biles Rej Peqini, aji që ka larguar topin nga zhvije sansore, dhe kemi rivoni me duar për futbolistët e Korabit. Afrohet Hasaj, aji që do të bëj këtë goditje me duar. Janë këmgullës futbolistët e Korabit, ka edhe një faul në favor të tyre, janë në afërsitë të zonës e skuadrës Shijakase. Të këshojnë Ridi Koçin, pranë topit, është dhe numri Sina, është larguar dhe hej, e ka marë përsi për vetë Koçin. Grumëj fanela është kuqe blu në zonën e kora e Erzenit. Koçja i që kogëdhët, dretim portës, ka larguar aty numëri 17 të skuadrës Shijakase, Zeneli. Qema, me topin zëtërin brënda zonës, është kërkon të tenton të shmang një nga mbrojësit e Erzenit. Nuk ja ka rritur do të qëllimit, dhe ta një topi është në favor të skuadrës e Erzenit, por ka gabuar dhe mbrojësit e Erzenas Halili, dhe
vazhdon skuadra e Korabit në zotërinë e topit. Portieri Leonid Varfi ka pasuar shkurtazi tek kapiteni Andri Xhafa. Më tej përsëri portieri dhe tani është Hasa. Jemi në javën e 5 të kampionatit kombëtar të moshave U21. Po sot zhvillohet dhe takimet e tjera. Në Durrës Teuta do të luajë kundër Apollonis. Në Balç Bylis me Vllaznin. Tirana Partizani, një derbi ke U21-shët do të zhvillohet në kryeqytet. Afër Elbasani pret Egnatien. Kuksi Vora, ndërsa takimi i fundit është ky që po zhvillohet këtu në Tofik Jashari, Erzeni Korabi, kur jemi në minutën e 13 të takimit, vazhdon rezultati 0-0. E topin zotrim është në numrin 20 të Ridi Koçi, ai që ka larguar topin është dhe Boçka. Pasimet të shumë të futbolistëve të Korabit, të cilët zotrojnë lojnë në gjysmë fushën shtjakës. Tenton një finte aty e Boçkës, nuk e ka arritur dot qëllimin. Pasi mbrojtësi Cegran e ka larguar topin. Cema. Aslan Dëgjani ka humbur ekuilibrin, ka rëshkitur dhe ka përfituar aty numri 19 i skuadrës së Korabit, Koçi. Një goditje të qendrës dhe pret portieri Shiakas Arevalo në pozicion. Është vetë portieri që do bëj shkelmin e dirigimit. Ka dhënë me duar e Aslan Dëgjani. Pason në qendër Alilaj, mundësi te Pedro Marquez. Ka gabuar Pedro Marquez në pasimin e tij drejt gjysmës fushës së Korabit, por janë futbollistët e Peshkopis që zotëron topin, kapiteni Andri Xhafa. Tota me topin zotërim, Hasa në kraun tjetër. Tota nisi top për Boçkë. Largohet nga mbrojtësi i Shiakut Muzaq. Tota me duar, kërkon vërmisë për para aty Tanushin. Edhe i Tota me duar. Ka qenë një aksion i bukur i skuadrës së Shiakas, se Gjerë Tahiri ka dalë vetëm me portierin, por portieri ka dalë fitimtar Leonid Varfi, ka larguar me këmbë dhe topi tash është me duar në favor të Erzenit. Kapiteni Klajdi Muzaqi me topi në duar. Me kokë do gjani. Por mbulohet mjaft mirë nga mbrojtësi Tota dhe kemi goditje këndi, ka fituar dy luftimin me të, duke marrë një goditje këndi. Afrohet pranë topit Pedro Marquez. Futbolisti brazilian është ai që do krosoj
nga këndi, ka krosuar mjath bukur aty me kokandri, xhafa, goditje bukur e muzajit dhe tome ka përfunduar jashtë vijës fundore i shëgjëruar me cunga ana e portirit të Leoni dhe Varfi. Hasaj është me topin zëtrim, ka pasuar aty tek Tanushi, ja dhe Boçka, kërkon të nisën aksionin për skuadrën e Korabit, është pranë vijës së mezit fushës, ka krosuar në drejtim të Klajdi Tërshavës, i ka hikur një mbrojësit Shiakas, vazhdon Tërshava, por kemi goditje këndi. Mbrojësi Peqini ka larguar jashtë zonës. Krosim më zonë me kokë, ishte numri 16 Sina dhe topi ka prunduar jashtë. Portiri Shiakas ka shkelmuar topi nga shkelmi i dërgimit dhe ka kaluar me zinë në fushës, atje është Pedro Marquez, por jarë është dokuar aty nga tre mbrojtës të Korabit dhe topi është në zëtrimin e futbolistëve nga Dibra. Asa ke Xhafa. Xhafa kërkon të jap Totës me topin zëtrim, kërkon Boçka. Faul në favor të skuadrës së Korabit. Ishte kapiteni Muzhaqi që ndërhyri keq ndaj sulmuesit Boçka. Drejtiri Jan Tota, ai që merr përsipër këtë goditje dënimi. Pasimet shkutra me numrin 14 Tanushi. Boneti kërkon të godas, ka krosuar, është Aslan Dojani, ai që ka topin zotrim. Edhe njëherë Dojani ka shqetësimin nga një mbrojtës i Korabit. Ka krosuar aty Boneti, topin zotrim në Shiakas, të tonë në numër 27 Gjel Zenelaj, Klajdi Halilaj dhe Tomi Gadari është vjetë sansore. Boçka me duar ka dhe në për tek Tanushi. Është sulmi i skuadrës së Korabit, por që thyet nga mbrojtësi Cegrani. Ka njës një top për numërin 37 Zenelaj. Ka kësër mbraba për tek kapiteni Andrë Gjafa. Janë futbolistë e Korabit. Asa për këtë Tanushi. Tanushi kërkon të njësë, por ka njësë përsëria një në Kerion Boçka. Herman Reqi. Asa. Vështë në qërkullim i topit nga futbolistët e Korabit. Tentojnë të marin fush, kanë hyrë afër zonës. Pasimi ka buar, nuk ka rindot aty Klajdi Tërshava dhe topi është jashtë vijës fundore në zëtrimin e portierit të Shiakas, Fabricio Arevalo.
i cili ka pasuar shkurtazi të këmuzhajqit. Muzhajqit për të këtahiri, Gjojnë Tahiri është një lojtar 7 lartë në rathë e Erzenit, e duan në vjenë së mëse. Koçi me të unë sotrim, Tanushi për të këtota. Ka ndërhyrë aty Dojani, Muzhaqi, në zotrim e tovit, është kapiteni i Shiakas, që tenton të vrapoj drejt të zonës rrëtësis të skuadrës Korabit. Ka pasuar shkurtë dhe këtë Tahiri, Pedro, ka rëshkitur, Dojani, brënda zonës, ka goditur dhe një mbrojtës Shiaka, i Peshkopis ka larguar topin, te zvijes ansore, kemi rivoni me duar për skuadrën e Shiakut. Kapiteni Klajdi Muzhaqi është ai që ka topin në duar. Jemi minutën e 21 të takimit, vazhdo rezultati 0-0 këtu në Tofik Joshari të Shiakut. Erzeni Korabi. Jemi në pamjet të bukra që jep operatori Dashamir Qemali. Topi jashtë vjetë sansore që do rivjet me duar nga futbolistët e Korabit. Reci me Hasën, shkurtazi, është portieri Leonid Varfi. Andri Gjava, kapiteni skuadrës së Korabit. Ka pasuar tek Hasa, ja tek Tanushi, Koçi, edhe njërë Tanushi. Boçka. Ka njësër Marko Van Basten Qemën, por aty ka shqetësimi me një mbrojtësi, i cili ka larguar topin, ishte rej Peqinja i që largoj, jashtë vje sasore. Qema, me duar ka dhënë për tek Tanushi, me finte bukur, i ka ikur një futbolist i Shiakas. Tanushi, kërëson drejt zonës, aty me kokë një nga futbolistët e Korabit, e të këshon Qemën që të në tonë gëdas, por ka pasuar shkurtës, largohet topin nga mbrojtësit e Erzenit. Nisë këndërsurmi për Erzenin, në Shoslon dhe Gjani, me Tanushin, për aty ka shqecim në portirë dhe ka dhe në fitus Leonid Varfi. Êshtë një teren rëshqitës për shkak edhe dhe një shiu që karon dhe ka vazhduar të bjerë që nërga fillim i dojës. Boçka për të Koçi. Edhe njërë Boçka. Koçi. Ka ndruar kra. Vazhdon, ka dhe një top bukur. Për Tanushin, ka gjojtur ishte Sina, aji që ka ekzekutuar topi jashtë vjetës fundore. Muzhaqi për tek Dojani. Dojani në kraun tjetër ka gabuar, një pasim te i gabuar, dhe ka fituar një rivoni me duar, futbolistët të Korabit, në afërsi të zonës. Hasa. Godit e këndi për skuadrën e Korabit. Erman Reci e kalan edhe afrohet për në topit
Koçi, Ridi Koçi. Pritet krosimin në zonë, tek vje parë do tjetë topi, pasi ka bërë me një duar Marko Van Basten me i gjatin në radhë të mbrojtës, ka goditur me kokë, aty edhe një mbrojtës ka goditur së fundmi Klajdi të Shava dhe ka pritur për tjeri dhe Fabrizio Arevalo. Zeneda e ka nisur një top më të bukur për Pedro Marquez. Rivona do tjetë për Korabin me duar. Asikletari fundit ishte Pedro, a i që ka për topin. Hasaj për Teksina. Ka gabuar, është Pedro Marquez. Por kemi goditje të lirë në favor të skuadrës së Korabit, ndoshta edhe i karton të verdh për ndërhyrjen e Pedros nga mbrapa. Kur jemi në minutën e 26, është ndërshkuar me karton të verdh futbollisti brazilian Pedro Marquez. Klaus Hasa. Ka kaluar topin në gjysmën fushën e Erzenit. Halilaj ka larguar. Ja te kshojmë Boçka. Tota. Pasimet të skuadrës së Korabit. Tanushi, Boçka, përsëri Boçka. Kapiteli Muzhaqi, Pedro Marquez, me topin zotrim, valzon me topin dhe ka dhe një top të bukur në sunmin e Shijakas. Felipe Boneti ka gabuar, është marrë nga kapiteni i skuadrës së Korabit Andri Xhafa, i cili ka nisur për para futbolistin në Cema. Sina dhe Hasan kombinojnë mes tyre. Ridi Koç. Sina me topin zotrim në mes fush, pason tek Hasa. Hasa e hap topin në qendër tek kapiteni Xhafa. Ky për tek Tanushi. Tanushi përsëri në qendër, aty ku është Koçi. Ja dhe Sina edhe njëherë. Njëzë gjashtë minutë loj, është 0-0 në Tofik Joshari të Shijakut. Erzeni Korabi. Portieri Varfi, Andri Xhafa, kapiteni i skuadrës së Korabit. Ka gabuar Koçi, topi jashtë vijës anësore. Me topin zotrim është kapiteni i Shijakas Muzhaqi. Goditi me kokë nga Tota, vazhdojnë në Astando Gjani, por është Gjel Tahiri i zënë në pozicion e shtlojë dhe Rivoni është për skuadrën e Korabit, është vetë portieri Varfi që ka pasuar tek Sina. Nis një aksion tjetër për skuadrën e Korabit nga krau i gjatë. Sina me topin zotrim, ka pasuar tek Cema, nuk e zotron do topin dhe është portieri Arevalo që ka pritur
Theksem dhe njëherë tjetër se terreni është rrëshqitës dhe lojtarët nuk mund të luajnë lojën e tyre optimale, pasi nuk e zotrojnë dot si duhet topin nga terreni. Dhe ka shumë pasime të gabuara, ku edhe rrëshqasin në fushë. Tahiri, Aslan Dogjani, Muzhaq, edhe njërë Dogjani, Muzhaq i akoma, për sëri kombinime me styre. Felipe, Boneti ishte ai që gjuajti dhe është portieri i varfër ai që priti. Pasime të shkurtë ndërmjet portierit dhe Hasës, është kapiteni Xhafa, edhe njëherë portieri i varfër. Hasa. Gabon Hasa. Topi i tij është vjesësore. Rivonin me duar për Erzenin. Aliraj, me topin në përduar. Ende nuk ka dar një futbolist që të kërkoj topin, është Felipe që ka kërkuar. Dhe Tahiri, topi jashtë vijës asore. Për sëri, goditi me duar, rivoni me duar për skuadrën e Erzenit. Tahiri, me topin zotrim, ka pasur për këtë Dogjani, por është mbuluar me afmi nga Koçi, i cili ka larguar topin, dhe tash i nis një sun për skuadrën e Korabit, është topin në qëndër në fushë. Aty ka një ndërhyrje dhe një ishte ndërhyrje gabuar e futbolistit Dibran, dhe kemi të shtrirë një nga futbolistët e Erzenit. Të shohim se cili mund tjetë për tyre. Shohim numërin në 27, Klajdi Halidaj, ai që ishte i dëmtuar. Topi ka nisur në thellësi për Dogjanin, që mbulohet nga Koçi, edhe njërë Dogjanin. Topi brenda zonës, Muzhaqi nuk ka rinë dhëtë. Ka e goditur aty numërit 37, Zenelaj. Topi njërë nga mbrojtësit e Korabit dhe vazhdo në aksioni për skuadrën Dibrane. Është Marko Van Basten Cema, aje që kërkon të njësë në duar, Koçi, edhe njërë Cema. Sina, krosim në zonë, nuk ka rinë do të numëri 20, Erion Boçka, dhe topi është për Muzhaqi, kapitenin Shiagas. Nuk ka arritur në kohë aty edhe Gjell Tahiri. Edhe një reakcioni për skuadrën Dibrane. Brenda zonës është një nga mbrojtësit e Erzenit që ka larguar topin. Ishte Rej Peqini. Leonid Varfi, i vetëm. Marko Van Basten Cema, vetëm për vetëm me portierin, ka e larguar me këmbë Fabrizio Arevalo. Ka gabuar një aksion i pafashëm për Marko Van Basten Cema, në ndodhur vetëm për vetëm me portierin. Dhe kemi goditje këndi në favor të skuadrës së Korabit, që e merë përsipër Sina. Pritet krosim në zonë. Ja, tek ka godinë me Koko Xhafa dhe është mrekullisht portieri Fabrizio Arevalo ka ndjerë në goditje këndi. Sina edhe njerë me topin, Tanushi.
ka larguar mbrojtës të shjapt. Ka qenë shumë e rrezikshme kjo. Këto aksionet të korabit i cili, të cilët kanë ushtruar presion në këto 5 minuta e fundit. Minuta e 35 e takimit, vazhdo rezultati 0-0. Këtu në të fikë është harit të Shijakut. Foko? Sa rezultati dhe? A, se mene? Me topin të zëtërimi në futbolistët e Korabit, por gaboj. Ja, është një nga mbrojtës e Erzenit ishte Qeri, që largon topin jashtë vjesë atësore. Asa. Në mesfush kërkon të njës koçin. Vazhdojmë dhe njerë Hasa. Koçi Tanushi Gjafa. E dhe njerë Koçi Boçka Tanushi. Boçka kërkon të shmam një nga futbolistë, por aty afër dhe kapiteni Muzhaqi, i cili ja ka marrë topin, ka kaluar në drejtim të Aslan Dogjanit. Ky nis një aksion të bukur për skuadrën e Shijakut, por as i futbollisti i Shijakut nuk ndodhet në qendrën e mesit fushës dhe topi është në zotrimin e futbollistëve të Korabit. Hasa krason për tek Boçka. I vetëm brenda zonës është një nga futbollistët e Korabit Koçi, por është portieri Arevajo që bëhet shpëtimtar dy herë në dy luftimet. Vetëm për vetëm portieri Arevajo ka dalë fitues. Fjalë mira për këtë portier. Boçka i vënë me duar për skuadrën e Korabit. Ishte Muzhaqi ai që e preku për herë të fundit. Boçka ka dhënë me duar për Koçin. Pedro Marquez, por të fitus Delsina, ka larguar topin një zhjë sensore. Në dy luftim fiton së mojësi Shijakas. Klajdi Halilaj, Aslan Dogjani. Krosim në drejtim të zonës Korabit, kontrollohet mjaft mirë nga futbollistët Dibran dhe Boçka nis aksionin për skuadrën Dibrane. Edhe njërë Boçka, Van Basten, ka rëshkitur, nuk ka arritur do të topin. Ka qenë pikërisht mund tek pike penaltis, ka gabuar. Ishte një asist nga futbolisti Boçka, por që nuk u shfrytëzua mjaft mirë nga Van Basten Mark Çema, i cili e shoqëroi topin, por në momentin final rrëshkiti dhe topi përfundoi jashtë vijës fundore. Për sëri futbolistët e Korabit me topin në zëtërim. Jemi në 5 minutët e fundit të takimit, vazhdo rezultati 0-0. Rivoni me duar për futbolistët e Korabit. Sina. Sepia.
Për shalë, nuk arin do të topi, e kanë futbolistët Shiakas, Dojani, Muzhaqi, Muzhaqi e Dojani, është krau i djast i fort i skuadrës Shiakas. Muzhaqi ka tentuar të godas, por është kapiteni tjetër, kundërshtari i tij, Andri Xhafa, që ka larguar topin, përsëri Shiakasit. Brenda zonës Dojani, tenton të godas, goditja e tij ishte gabuar, ka kaluar mbi vijën, mbi traversën e portës së portierit të Varfi dhe është në zotrimin e tij. Futbollistët e Korabit me topin zotrim. Një godit i dënimi për skuadrën e Korabit në gjysmën fushën e tyre. Është Ridi Koci, Andri Xhafa, edhe njërë Koci. Tërshava, kërkom të njësë një krosin në zonë, por nuk ka si futbolist të Korabit. Është portiri Donit Fabrizio Arevalo, a i që ka prekur topin për hertë fundit. Por besa duket, do të kemi një ndrim topi për arsye se ishte pak i çfryrë dhe tani ka ndryuar topin. Do kemi rivonin nga gjyqtari kryesor Dritan Lajthia, që ka pasuar tek portieri. Ashtu është, sepse ai ishte në zotrimin e tij. Është vetë portieri Arevalo që godet. Topi ka kaluar në gjysmën fushën e Korabit, është Xhafa, pra në Dojani. Dojani ka dalë fitues, ka shmangur edhe një futbollist tjetër, është përsëri futbollistët e Erzenit. Kërkon të pasë, ka pasuar bukur krosin në zonë. Ishte Halilaj me kokë dhe topi jashtë vijës fundore. Mbi travers, Xhafa, pas është shkurtas dhe të Tanushi, edhe njërë Boçka, ka hyrë në mezin e fushës. Ridi Koçë, ka pasuar për të Kësina, Tërshava ka krosuar në zonë, është portieri Arevalo, nuk e ka rokur dhe topit. Vazhdon zëtrimin në futbolistët e Korabit, është Cema, ka shmangur kapitenin Muzhaqi, ka goditur, ka grushtuar portieri Arevalo, që është një hero për Erzenin, nuk ka lejuar ende të preket rrjeta e tij. Sina krosom, në zhaqë nuk arim dhe topin, është kraun tjetër, aty është Tanushi, ja dhe Boçka, Tanushi dhe një, të në tonë të kudas, kapit nga një mbrojtës, Gjeri Tahiri nuk ka mundur të fitoj të duelin me Andri Xhafën, dhe është portieri Varfi, ai që zotron topin, ka pasur të kasa, asa, mis Ridi Koçin, edhe njërë Tanushi. Tahiri nuk ka arrin dot. Xhafa ka nisur një top në gjithën fushën e Erzenit. Ja zhvija thasore, rivonin me duar për skuadrën e Korabit. Jemi në kohën shtesë prej 4 minutash që gjyqtari 4, Gjulian Bataj, ka akorduar për shkak të disa vonesave të vogla. Hasa, Sina, edhe njërë Tanushi, Xhafa. Të gjithë futbolistët janë në gjysmën fushën e Erzenit. Është Xhafa që tenton të çaj përmes, ka goditur Çema. Gabuar, ka gabuar. Ishte i goditur nga 25 metra e Çemës, por
topi ka kaluar disa metra larg shtyllës pingule të krahut të majt të portierit të Arevano. Fabrizio Arevalo do të shkelme topin nga shkelmi i dërgimit. Ka goditur, topi ka kaluar në gjysmën fushën e Korabit, është kapiteni Xhafa, më i lartë se sa Tahiri dhe ka fituar duelin me të, ka goditur me kokë dhe topi është në kundërshtumin e skuadrës së Korabit. Tenton edhe njëherë Çema, por është hequr edhe mbrojtësia e Gjurit nga këmba. Është portieri Varfi tashi, topi në zonën e Korabit. Ka larguar Zarfi, Varfi jo fort mirë, është të tota. Zarfi Muzhaqi zotron topin me Gjoks, nisë Aslan Dojanin, edhe njëherë Muzhaqi Dojanin për sëri. Ka shmangur dy futbolistë të Korabit, tenton dhe të tretin, e ka shmangur dhe të tretin. Ka tentuar të pasoj, por është koka e Totës që ka larguar topin. Ka goditur aty numri 27 i skuadrës Erzenit, Plajdi Halilaj, dhe topi ka përfunduar jashtë vijës fundore, që do të rivjet nga portieri Leonit Varfi. Luhet akoma shtesa mbi shtes, ka mbaruar dhe 4 minutës i shtesës. Ka, kemi dhe golin e shënuar nga të shohim se cilin nga futbolistët ishte një përpjekje brenda zonës. Ja tek shohim që përqafon lojtarët, është numri 18 Felipe Boneti, autori golit. Tani në sekundat e fundit të takimit Erzeni ka kaluar në avantazh. Erzeni 1, Korabi 0. Felipe Boneti, autori golit. Nga qendra për së dyti herë është Van Basten Çema. Xhafa i vetëm, Hasa Sina ka përfunduar këtu takimi. Nga stadiumi Tofik Joshari, Erzeni ka fituar pjesën e parë 1-0 ndaj Korabit me gol të Felipe Bonetit pikërisht në kohën shtesë, minutën e 45 plus 4. Në mpamet e bukura të operatorit të Dashamir Qemari, po mbyllim përkohësisht pjesën e parë për të filluar mbas 10-15 minutash takimin e pjesës së dytë. Takimi, përgatitet të filloj pjesa e dytë këtu në Shijak, në stadiumin Tofik Joshari, ndërmjet të Erzenit dhe Korabit, si që ju njoftuam dhe më parë. Skuadra e Erzenit ka fituar 1-0 pjesën e parë me golin e shënuar në limitin e pjesës së parë nga Felipe Boneti në minutat e 45 plus 4. Topi nga qendra do të shkërmohet nga futbollistët të Shijakas në skuadrën e Korabit. Kemi 2 zëvendësime. Shohim të këtë dalë nga loja Boçka dhe në vëndin e ti është futur Gjeka, ndërsa në surmë Shehi ka zvëndësuar Marko Van Basten Çema. Ertigen Shehi është edhe një nga golshënuesat më të mirë të skuadrës së Korabit, ndoshta edhe trajneri për këtë qëllim e ka futur në pjesën e dytë. Boneti
krosën në zonë, është muzhaqi, nuk arrin dot topin të godas, ishte brënda zonës, edhe pse i kishte të gjitha mundësit, e konsideroj vetën në pozicion është loje, pavarësi se gjyqtari nuk kishte akorduar një të tillë, me tope zotrim është Gjeka, i sa pa futur loje, ja dhe Shehu, dy lojtarët që kanë hyrë të një në pjesën e dytë. Gjeka kërkon të shmangë një nga mbrojtësit e Erzenit, edhe njërë Gjeka brenda zonës, Shehu i zënë në pozicion e është loja. Topët do tjetë në nëzëtërimin e portierit të Erzenit, Aravani. Një portier i shkërqyrë, më huar dy gola për Korabin, në dy luftimet të tek për tek me të. Si që ishte aji vënë bas tërë Qemës, në minutën e 27 dhe aji i minutës 38 nga Boçka, që dori vetë për vetë, dhe portieri Shia ka skadar fitues në dy luftimet me ta. Për sëri kemi një ndryshim topi, ndrohet topi dhe përsëri është topi në zotërimin e portierit, pasi ishte rivoni, ridërgimi. Ende nuk është konfirmuar, më në fund konfirmohet që ka qenë goditje fauli, në mund në vijën e 16 metrave në zonën e Shiakut. Është portieri Arevalo që godet te i vijës me zitë fushës dhe aksioni për Shiakun. Është kapiteni Muzhaqi, godet, është portieri Varfri që ka grushuar përkohësisht. Topi në zotërimin e futbolistëve të Korabit. Ende ka diskutime për atë rivonje. Me topin duar është Felipe Gonzalez, Pedro Marquez. Me kokë ishte Halilaj, topi largohet nga futbolistët e Korabit, në qendrën në fushës, edhe njërë Halilaj, e kanë marë futbolistët e Korabit, Gjeka ka një shtyri me duar nga... numëri 22, Kraus Cegrani, dhe topi është në duar të portierit të Varfi, që godet të... për para. Shehi nuk arrin dhe topin. Klaus Cegrani. Zenejdaj ka dhënë mund të cike Pedro Marquez edhe Jermu Zhaqi Aslan Dojani. Pedro Marquez. Janë pasimet shkurtër nga futbolistët Shiakas. Krosim në zonë, ka darguar me kokë Sina. Dhe tani vjen ndrimi parë për skuadrën e Erzenit. Shohim numrin 33, Fusha. Pra në gjyqtarit 4, ja jepet dhe sinjali për të zëdhësuar me Halilajn. Thank you.
minuta 54 takimit, vazhdoi rezultati 11-0 për skuadrën e Erzenit dhe golin e shënuar nga Felipe Boneti në limitin e pjesës parë. Rigoni me duar për skuadrën e Korabit. Afrohet Koç. Afrohet goditja, tani goditje dënimi. Tash në gjysmën fushën e Erzenit. Shohim Toto dhe Xhekën. Është Tota. Grumbull fanella shkuqe blu në zonën e Erzenit. Krosim në zonë. Është kthyer. Por është një ka qenë goditja pa sinjalizimin e gjyqtarit kryesor Lajthia dhe përsëri do përsëritet kjo goditje dënimi. Krosim përsëri, top i shkurtur është Muzhaqi, ka nxjerrë jashtë vjes fundore në kornë në favor të skuadrës së Korabit. Koç ka krosuar në zonë me kokë. Ishte Sina. Por portieri Shiakas Arevalo ka dalë fitues mbi ta dhe ka pritur topin. Tani vion kundërsulmi për Erzenin, por është me kokë një nga mbrojtësit e Korabit dhe është portieri i Varfrit që ka nisur me duar Ridi Koçin. Shehi tenton të çaj për mes mbrojtës së Erzenit, por nuk arrijet sepse dy mbrojtës e kanë bllokuar atë dhe të kemi një aksion për skuadrën e Erzenit. Brenda zonës është numri 9 Aslan Dojani, ka goditur, është portieri Varfi që ka pritur. Aksionet të një vazhdojnë në kraun tjetër për skuadrën e Korabit. Shojmë Koçin. Tenton të ikë një mbrojtësit Erzenit. Nuk ka arritur do të tashmanga të. Me gjitha të ka fituar një goditë dënimi në afërsit të zonës. Fanë edhe kuqe blu janë mund të këdhja balore e portës të mbrojtur nga portieri Arevalo të Erzenit. Ridi Koçi. Shohim dhe gjyqtarin Lajthia, t'jap sinjalizimin, ka dhënë sinjalin, ka goditur dhe ka pritur portieri Arevalo në pozicion. Ishte një gjuajtje jo fort e fort, por e kuptueshme për portierin Varfi Arevalo, që godet tani në gjithë fushën e Korabit. Një goditje ka buar Pedro Marquez, ka kaluar te i vijës fundore, shumë metra darkë portës mbrojtur nga Varfi Gjafa, pasi me të shkurta me styre. Ja dhe Shej, nuk ka rinë do të topin. E ka hequr një nga mbrojtësit të Erzenit. Edhe një herë tentojnë futbolistët e Korabit. Kemi me topin zotrim në futbolistin Gjeka, i futur në pjesën e dytë. Vazhdojnë topin zotrim, ka pasuar prapa tek Sina, ky
për të kë Tanushi, ja dhe kapiteni Gjafa, edhe njërë futbolistët e korabit, në zëtër në topit. Ka gabuar një nga futbolistët Dibran dhe rivonja dhe tjetë për futbolistët Erzenit. Bekini. Ka dhe një pasim gjatë për të Pedro Marquez. Ja dhe numri 22 Cegrani. Për sëri futbolistët e Erzenit në zëtërim në topit. Pedro Marquez ka gabuar me kokë. Vazhdojnë surmi për korabin. Tota. Topi është zëtërua nga një futbolist i Erzenit që ka larguar e zhvjes fundore në pastrimin e zonës. Minuta 61 e takimit, kemi një ndërhyrje në zonë të ka një pretendim për 11 metrësh, por nuk është një këti mendimi gjyqtari Lajthia dhe ishte ndërhyrje pasur nga futbollistët Shqiakas dhe topi do tjetë në zotrimin e portierit të Fabrizio Arevalo. Përsëri Erzeli Shqipe përgatitet për një ndrim tjetër. Shën Fangaj me numër 81. Ka larguar një futbolist i Erzenit, ishte Mbuzhaji, jashtë vijës ansore dhe topi do tjetë për skuadrën e Korabit. Ja po të bëhet dhe zvonësimi në skuadrën e Erzenit. Fangaj, ka zonë vëndin e Asando Gjanajt. Kur jemi minutën e 63 të takimit, rezultati vazhdojnë 11-0 për Erzenin me golin e shënuar nga brazilani Felipe Bonetti. Shef, ka pasuar mrapa. Ja dhe Sina për të këpërtiri i varfë. Tanushi, ja dhe Kocë, ka dhe një topë thëllëci, por që pritët nga një mbrojtësi Erzenit, ka larguar, vazhdojnë zëtërimin. Nisë një këndërsun për skuadrën Shqiaka se Pedro Marquez ishte në pozicion e shlojë. Ishte aksion i bukur për Erzenin, por në momentin final, Pedro Marquez ishte tera dhe të mbrojtjes së skuadrës së Korabit dhe gjyqtari asistenti i dytë e ka konsideruar në pozicion e shlojë. Topi për futbollistët e Korabit. Tanush. Gja. Gjithë një në zotërim në topet janë futbolistët e Korabit që tentojnë të realizojnë golin e brazimit, por
mbrojtja e erëzenit është më e ngjeshur se më parë dhe nuk lejon hapësira. Sina tenton të i iki një futbolisti të erëzenit, Pedro Marquez, por Marquez ka dalë fitues. Po ndërhyrja e tij ishte e gabuar. Hasa është pranë topit, rreth 35 metra larg portës, godet drejt zonës me kokë një nga futbollistët e Korabit. Ishte Shehi. Sina është portieri i Revalo që ka pritur në pozicion. Ka kontrolluar mjaft mirë goditjen e dënimit. Godit i këndi për skuadrën e Erzenit, ka lërguar me kokë një nga mbrojtësit e Korabit. Pedro Marquez ka pasuar shkurtas krosim në zonë, por është Gjava që nuk ka lërguar. Nisë aksionit për Korabin. Klaus Hasa. Edhe njërë Hasa, këto më zëtërim, Tanushi. Nicolas Gomez ka larguar jashtë vijës transore. Hasa, një top në thellësi të gjysëm më fushës së Erzenit, por është vetë portieri Arevalo që ka zëtruar topin me duar dhe tani kërkon të shkërmëjë drejt të gjysëm fushës së Korabit. Andri Gjafa, tenton me kokë, por është gome, është kemi një qen në fushë dhe loja ndërpritet për shkak të ndërhyrjes se një qeni. I gjitha të shohim hilaritet, ja edhe pamje që na sjell dhe operatori ynë Dashamir Qemali, ka dhe një hilaritet në rast të tifozët. Mi gjitha keni është larguar dhe tani pritet të rifilloj takimi me topin e diskutueshëm nga gjyqtari Lajthia për tek portieri Varfi. Pasimi i shkurtë azi. Gjafa. Vazhdojnë qarkullimin e topit të futbolistët e Korabit, por pa rrezikshëm në portën e Erzenit për të barazuar rezultatin. Skuadra shijakëse mbrojt mjaft mirë, ja shohim 5 mbrojtësa të rështuar. Si duket janë vënë në mbrojtje të rezultatit, por edhe kundërshtrimet e tyre janë të rrezikshme. Cegrani. Anis Fusha ka larguar top. Portieri Varfi. Gjaf. Tanush. Varfi dhe jërë. Vazhdojnë Gjafa, kapiteni skuadrës të Korabit. Për tek Tota. Shijak janë. Nëme zërë për shijakë.
ka dargon më të bukur një nga mbrojtësit e korabit te vje sansore, rivoni me duar për skuadrën e Erzenit. Kapiteni Muzhaqi është ai që do bëj këtë rivoni. Ka pasuar shkurtas për tek Felipe Marquez, Pedro Marquez. Me gjithë përsëri futbolistës Shqiakas janë në zotrim e topit. Cegrami. Sush, edhe një Cegrami. Nuk arrinë të topit. Gomesh afrohet pranë topit. Cegrami. Kanë larguar futbolistët e korabit, të cilët të qarkullojnë të rëshit topin me styre dhe portierit. Varfi ka pasuar në kraun e majt, ku ka njësër një aksion për skuadën e korabit. Ja dhe Hasa, Gjeka, edhe një rasa. Topi është vjesatësore, rivone me duar për korabin. Tatë dhe një minutë a doj, vazhdo rezultati 1-0 për Erzenin me golin e Felipe Boneti në minutën e 25 plus 4 do pjesën e parë. Arevalo ka shkermuar tej në gjysën fushën e korabit me kokë një nga mbrojësit ka larguar dhe kapiteni Muzhaqi për Shqiakun zotron topin. Ka fituar dhe të drejtë një godit e dënimi. Pikërisht në vijën e mezit fushës. Ka një fair play mes dy futbolistëve që bën ndërhyrjen. Krosim në zonë. Ishte Nicolas Gomez pranë zonës, por nuk arrin dhe topin. Ja, Muzhaqi ka larguar me kokë edhe njerë futbolistët e Erzenit në kundërshtim. Cegrami. Godit e dënimi. Dhe nuk ka në ndërhyrje të rëndë. U pasi kur do jepi një karton i verdhë, por goditja nuk ishte e tillë. Katër futbolistë Shqiakas pranë gjyqtarit Lajthia, ku pretendojnë edhe për goditje edhe për kartonin. Gjyqje drejt për drejti në zonë, shtyllë, ishte numri 37, Zenelaj, që ka goditur shtyllën pingule të krahët të djathë portierit, Varfi, por rjeta nuk u tundë. Ishte shtyllën mbrojtësja këtë radhë e portës të korabit. Sina, ka njëse për këtë qafa. Ka shpëtuar edhe njërë porta e korabit. Ishe i goditje mjaftë e fort e Klajdi Zenelajt. Dhe shtylla u bë penges për golin e dytë të Shqiakut. Kemi hyrë tashmë në qerekore në fundit të takimit. Rezultati vazhdon 1-0 për Erzenin me golin e shënuar nga Boneti në minutën e 25.
një godizet lirë në, në gjysën fushën shiakase. Heza si në bull! Shojmë sinën më tobi. Êshtë Tanushi, që kërëson. Pasi mi bukur, Gjafa me kokë. Ishte edhe një tjetër sërmus i skuadrës Korabit që tentoj, por janë mbrojtësit Shiakas të bërë gardhë në portën e tyre për të larguar topin dhe tani janë ata me topin zëtrim një goditje lirë tashi në kundër sërmin e skuadrës Erzenit. Tajdi Zeneli ka dhe një top në thëllësi, ati është Pedros Marquez. Pasime të shkurtra. Edhe një është Jagasit, të në portën e Korabit, krosim zonë, ka, nuk ka rritur të topin të presë Varfi dhe vazhdo në aksioni për Erzenin në krahun e djath të portës të Korabit. Cegrani ka prekje të topin nga futbolistët e Dibram. Kemi goditje këndi në favor të skuadrës së Erzenit. Përgatitet të godas të Cegrani. Kemi goditje këndi. Pran këndit është Cegrani. Ja dhe fusha, kroson, por largon me kokë një nga mbrojtësit e Korabit dhe topi përsëri në zëtrimin e futbolistët të Erzenit. Mërzaji kroson në zonë, ka larguar Sina. Nisë aksioni për futbolistët e Korabit. Ka dalë dhe portieri Arevalo, pothuajse ka lën portën dhe ka zbrapsur këtë aksion të skuadrës së Korabit. Vazhdon. Në këtë moment e ka filluar dhe një shi i dëndur këtu në Shiak, gjë që mund të vështirësojë edhe më shumë lojën e të dyja skuadrave. Në gjithë ata futbollistët e Korabit duket sikur janë ambientuar me kohën e shiut. Thyet kjo aksion i Korabit, vazhdon futbolistët e Erzenit, por përsëri ata gabojnë dhe përsëri futbolistët e Korabit janë tani, kanë rivonin me duar. Kujtë edhe kush? E, bje, shumë. Ato. Jo, e. E, modë, në e, vikin ka qarë. Në, në, ja, o, dërsh, ka mund. Paska e paska. Ka mund dërsh. E, paska, po do pegojme që këtë shokë bravo për në bani e lorë. E, do. Pedro! Alessio Koci përgatitet të futet në lojë për futboll për skuadrën e Erzenit. Do dali Pedro Marquez. Këtu në Tofik Jesari të Shiakut. Pedro Marquez i uron në fillim të mbarë. Futbolistit Claudio Koci. Një top i diskutueshëm në qendrën e mesit të fushës është gjyqtari Lajtia,
Po, me gjitha të pritët edhe dy ndryshime në rast të skuadrës së Korabit. Shohim Fidën, që ka ju në loj. Hasa. Largojmë bërësit të Erzenit. Ka një prekje të topit me dorë dhe goditje dënimi për skuadrën e Korabit. Në avërësit zonës mund tjenë rreth 18 metra larkë portës Arevalo të Erzenit. Erdi gjen shehu, i futëm pjesën e dytë, ka marrë kartonën e kuq. Godinë dhe goli për Korabin, ishte kapiteni Andri Xhafa, që shfrytëzoi këthimin topin prapa, dhe godinë i Shtrirës, duke shënuar golin për Korabin. Edhe pse Korabi me 10 lojtarë ka arritur të barazojë në 1-1. Ishte Andri Xhafa ai që ka barazuar. Xhira, xhira ka dorë shpejt, shpejt. Edhe një tjetër. Paru dosha ju. Por disa protesta të stafit të bankinës së skuadrës së Korabit. Gjyqtar Lesia. Po sa më kuqë e ti, o shok. Ka, shoj të zisë shoj në zero, dhe zhvish. Topi nga qëndra Shërman nga futbolit të Erzenit. Këshu jemi në minutët e fundit të takimit. Të vazhdojnë 1-1 këtu në Tofik Qeshari. Ka barazuar Xhafa golin e Bonetit. Tanush Cegrani vazhdojnë futbolistët e Erzenit. Cegrani nuk arrin dot. Xhafa qarkullim me të topit në kufit e zonës nga futbolistët Dibran. Gjeka. Fida nuk arrin do të zotre topin, ishte në afërsit zonës. Topi për përtiri në Shiagas, Arevana. Edhe njërë Arevana, shikor në gjithën fushën e Korabit. Sina me kokë ka larguar topin dhe kemi pozicion është loje nga futbolistët të Shiar. Pesë minutë të fundit të takimit, vazhdon rezultati barabartë, 1-1. Kemi krosim në zonë, por largohet nga një mbrojtës i Erzenit, vazhdon në surmi për Korabin.
që paluan me 10 lojtar për arsye se Ertigen Shehu ka marrë kartonin e kuq 3-4 minuta më parë. Tanush! Tanush, atë birek! Se gra, nuk ka rindot. Gjaf. Varfi ka pasuar për të këtë gjafa. Vazhdojmë në sulmi për skuadrën e Korabit. Sina ka pasuar për të kë numri 16 Tanushi edhe një Gjafa janë kushtet vështira këtu në stadiumin Tofik Joshari pasi vronësirat e shumëta kanë erësuar edhe fushën dhe shikimi është bërë pak sa në kufit limit. Me gjithë të doja vazhdojnë me topin zotrimin e futbolistëve të Korabit. Brenda zonës tenton një nga futbolistët e Korabit, por largohet nga mbrojtësit të Shijakas. Edhe njëherë Shijaka se në zotrimi, në topit. Se Grani ka larguar top. Ka edhe i goditje dhe karton të verdh. Për numërin 21 të Erzenit. Është Alessio Koçi. O, Gjaf, do të mbrojtja! Ne gratë nuk gjithë më një qartë, një të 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 o berrela. U është në futbolistët e Korabit, në zotrimin e topit, janë në dijen balorat fushës, por është thyrë kjo aksion i Korabit dhe njës një këndërshur një bukur për skuadrën e Erzenit. Me topi zotrimi janë Shijakasit, janë Muzhaji, kërkon të gjuaj, ka pritur për tiri Varfi. Ishte Nikola Gomesh, ai që gjuajti më së fundi dhe priti portieri Varfi. Nis tashi një aksion tjetër për skuadrën e Korabit, të cilët nuk janë të pajtuar me këtë rezultat, kërkojnë fitoren. Gjeka ka pasuar të Tanushi. Kapiteni Muzhaq zotron topin. Gomesh. Portieri Varfi pashqetësuar nga asnjë nga sulmuesit të Shijakas ka pasuar tek mbrojtësi i tij dhe vazhdon droja për Korabin. Gjafa. Vazhdon aksioni për skuadrën e Korabit. Topi jashtë vijës anësore. Rivonje për futbolistët e Shijakut. Kemi edhe ndërkohë dhe një ndrim në radhë të Erzenit. Shohim numrin. Është bërë zonësimi fundit në radhë të Erzenit. Kur kemi akoma edhe janë minutët e fundit, ndoshta pritet e koha shtesë. Paulista.
Koç, brava zonës, që grami, edhe njërë koç, vazhdojnë futbolistët të Erzenit, Gomesh, ka pasuar prapa, edhe njërë aksioni, më zhajgjë, nuk arin do të topi ashtë vjesë atësore, për sëri për shjallë. Brënda zonës futbolistës Erzenit, ka gabua e pafarshme për futbolistës Shiakas. Topi shumë metra, mbi travers, kur ishte mu afërsisht të pikës penaltis. Që Grami ka gabuar. Edhe një në aksion futbolistës Erzenit. Që Grami. Me themër prapa, është koqi. Bravo, bravo të shumë, bravo. Edhe njërë futbolistës Gjakas, gëtë ditë. Topi është vjesë fundore, 93.000 reporterit. Leoni të Varfi, i cili ka dhe një top dhe drejtim të mbrojtësve të ti, ja shojnë Gjakën, ka sënurë përsëri të reporteri, vazhdonë. Rivonja për futbolistët e Korabit. Muzhaqi është kapiteni Shiakas që tenton të sërmoj portën. Kemi dhe një goditje dënimi. Rreth 17 metra larkë portës së Varfit, balë për balë me portierin. Pregatitet jave gjyqtari kërkon të ruajnë distanzën futbolistët e Korabit, të cilët po formojnë një barikat për 4 lojtarësh, njave matet dhe distanca e nevojshme. Në të tila rase, do tjetë kapiteni Muzhaqi, a i që do të godasë topin. Është larguar Muzhaqi dhe e merë përsi për Gomesh. Nikolas Gomesh është prekur topin në barikat, përsëri Gomesh ka larguar mbrojtësit e Korabit. Është stabilizuar situata brenda zonës e Korabit dhe tani nisë aksioni për skuadrën Dibrane. Thyet kjo aksioni Korabit, është Muzhaqi që ka larguar. Fush. Kemi ndërprerje të lojës për shkak se një lojtar i Korabit është i dëmtuar në qendrën e mesit fushës, megjithatë është ngritur dhe gjyqtari do të rinisë takimin me një top të diskutueshëm. Ja dhe gëzimi madhi tifozë i lojtarve të Erzenit, po dhe tifozëve këtu të pranishëm. Autori golit është Cegrani në minutën e fundit të takimit. Ti me një për Erzenit këtu në Tofik Joshari. Për sëri nga qëndra, do të shkërmën topin futbolistët e Korabit. Paluan minuta shtes këtu në Tofik Joshari, 2-1 për Erzenin, me 2 gola në ekstrem. Bonetin minuta 25 pjesës par, dhe Cegrami minuta 90, janë autor të golave për Erzenin,
ndërsa Andri Xhava është autori i golit për skuadrën e Korabit. Vazhdon shiu, ndoshta është paksuar ajo, rreshtet nuk janë aq të fuqishme sa më parë. Një teren i rënduar, ku lojtarët e kanë të vështirë të luajnë në lojën e tyre. Krosim në zonë, por janë mbrojtës të Shijakas që ka larguar një goditi nga distanta, por është portieri Varfi, nuk e ka zotruar plotësisht, ka kaluar me gjithë topin, jashtë vijës fundore, dhe kemi goditi këndit për skuarën. Krosim në zonë. Të gjithë futbollistët janë në gjysmën fushën e Erzenit, në skuadrën e Korabit është hedhur tëra për të barazuar, por është thyrë dhe kjo aksion i skuadrës Dibrane. Alevana. Ja pritën dhe 2 minutët e fundit shtesës. Alevalo, me kokë një nga futbolistët e Korabit. Vazhdo në aksioni për skuadrën Dibrane. Janë në mbrojësit Shijakas, të cilët janë në më të shumë të këtë radhë, kundër sumi. Dhenë shumë apsira futbolistët e Korabit. Ja tek shojnë fushën. Godit i dënimi, por më parë ishte zonë në pozicion e shloje. Portieri Varfi, shkurtë ati, me Xhafë. Edhe njërë Xhava, kapiteni Xhava për balë portieri Shijakas. Ka fituar portieri Shijakas, du luftimi më të, e ka larguar me këm. Vazhdon në aksioni për skuadrën e Erzenit, të cilët përveç se mbrojnë rezultatin, kërkojnë edhe të thellojnë atë. Cegrami. O, s'ka qishka, rrë, hoqo! Është dëmtuar një nga futbolistët e Korabit, në rrethin e mbezit fushës. Ku është dhe ndërhyrja e mjekut. Si që dhjetë, skuadra e Erzenit ndodhet në vëndin e 6, me 6 pik, dërsa skuadra e Korabit ndodhet në vëndin e 4, me 9 pik. Ndo është a kjo fitore, mund të barazoj dhe në pik, skuadrën e Erzenit. Të gjithë futbolistët janë në zonën e rrëpsisë të skuadrës të Erzenit, ja krosimi në zonë. Me kokë një nga sulmuesit të ishte Xhafa, topi ka dalë jashtë vijës anësore, rivoli me duar. Shumë të këtë dane edhe portieri Varfi, ja porta bosh, Varfi ndodhe dhe gjusën fushën, godet nga 50 metra, një gol i shkëllqyër, gol fantastik, ka heqër dhe bluzën futbolisti Shijakas, nga mezi fushës, duke qënë se portieri Varfi kishe lërë dhe portën, ka ardhe gol i tret për Erzenin, të shumë se cilin nga futbolistët Shijakas, pasi në e kemi pa mundur të gjemë, pasi ka heqër dhe bluzën. Sigurisht do marri dhe kartonin e verdh kë futbolist për atë gjest që bëri. Pasi e tijel është, ishte koa shtesë.
Kemi edhe karton e kuq për trajnerin Albi Fishti, për protesta ndaj gjyqtarit. Ka filluar dhe një shi i dëndur dhe ka përfunduar dhe takimi me këtë shi kaq të dëndur, me një fitore mjaft të bukur, 3-1 bindse për skuadrën e Erzenit. Në pamjet e bukurat që na jep operatori Dashamir Qemali, mbyllim takimin këtu në Shijak. Erzeni 3, Korabi 1. Yeah.